Në zonën e Ishkënetës, problemet e kanalizimeve të ujrave mbetën për herë shqetësuese. Kanalet e hapura për kullimin e ujrave të tepërta janë kthyer në kanale ujrash të zeza. Aroma rënd jo vetëm që është shqetësuese, por burimet e kësaj ere të rënd janë njëkohësisht dhe burimi infeksioni, të shpërndarë në zonë me impakt në numrin e madh të sëmurëve që shtrohen nga kjo qendër banimi në spitalet e vendit. Kanali në rrugën e Arbrit është pastruar para disa kohësh, por ky pastrim nuk ndikon në rrjedhën normale të ujit. Si shihet, ujrat janë të ndenjura dhe sikur se shikon me sy të lirë, tombinat janë konstruktuar gabim, ato janë mbi sipërfaqen e ujrave. Por dhe kur ka mbushet kanalit me ujra, seksioni tombinave nuk ka kapacitet për t'i përballuar, pasi seksioni i kanalit është shumë i gjerë dhe tombina nuk e përballon dot debitin e madh të këtyre ujrave. Kur bien shira, të ujrat e zeza që ka grumulluar kanali dhe si ka dërguar dot në destinacion, sipas banorëve, futen në përoborë dhe deri në banesa. Ata e cilësojnë shumë të rënd situatën dhe thonë se përmytja e këtij viti ka qenë nga më të rëndat në historinë e rajonit të Kënetës. Tu shkoj që të zhonë, me të njëna, gjithë kanalin dhe ujnëve të zeza, i kanë marrë nga lojë e gjeqe, i kanë përë nga hëtë shdojnë, edhe janë prinë një karjetë, deri në fund, gjitha janë grëmëllu shdojnë. Po kur ka shirë shumë dhe, qëfar ju në? Muhët kanalin me ujë, se blokohet atje, fërën edhe këto kanali gjera, fërën edhe banjët, se s'ka nga dojnë, ka t'i poshtë, s'ka ka i për zëllë. Ki kanali këtu, kur frit atje, si, apo në hidrovorët, asë për nuk e di, diku shtohet që jo është ka këllu deti, unë kam, jo shumë vite, 10 vjetë që banoj këtu, një lagjë këtu, por nuk kam pa një herë që mushit më vëshik të vitë. Nuk e di si është problemi. Apo në hidrovorët, asë punojnë, si që anodhë nuk e di. Vetëm se në përmjeti, unë kam pasu ujë në borë këtë vitë. Asë herë si këtë vitë, s'ka bave këtë herë, kem pas ka shumë. Ndërko e që bije në së është është pastruar kanali qëndror, por kanalit nësore, si a i rrugës e Ohrit, janë tërsisht pa pastruara. Është një operacion gjysmak, ose thjesht, një hedhje hyrësive banorve, se po financojnë për ta, por këto financime kur nuk kanë efektivitet, duhet të kenë dhe kosto ligjore.